aktiviti. Kjo është shuma që do të paguajmë ne të gjithë më shumë. Po ku do të përdoren këto para vitin e ardhshëm? Qeveria ka parashikuar të shpenzojmë më shumë, një praktik në fakt që është ndjekur edhe në vitet e mëparshme, kryesisht ku ka pasur edhe zgjedhje. Në buxhetin 2025 shpenzimet janë parashikuar të arrinin total prej 822.7 miliard lekë me rritje 51.4 miliard kundër buxhetit të rishikuar të këtij viti. Por cilat janë prioritetet e buxhetit të vitit ardhshëm? Bazuar në fondet që do t'i jepen tre anshtyllat kryesore: rritja e pensioneve, investimet në infrastrukturë si dhe rritja e pagave të administratës vendore. Sot në dy biznes flasim për vizionin e qeverisë për financat publike dhe ekonominë i konkretizuar në buxhetin 2025 që ka nisur diskutime në komisionet parlamentare me prezantimin që ka bërë edhe ministri financave. Ndjekim material dhe rikthehemi. Më shumë se 822 miliard lek apo rreth 8.2 miliard euro. Kaq do të jetë buxheti për vitin e ardhshëm? Ai është mbi 51 miliard lek apo 6.6% më i lartë se sa buxheti i këtij viti. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale është institucioni që do të marrë më shumë para, mbi 80 miliard lek, ndjekur nga infrastruktura dhe energjia, e arsimi, rinia e sporti, me respektivisht 74 dhe 62 miliard lek. Mbi 56 miliard lek do të shkojnë për Ministrinë e Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit, ndjekur nga ajo e brendshme dhe mbrojtja. Lehtë është rritur edhe buxheti për bujqësinë që përllogaritet në 14.6 miliard lek, ndjekur nga Ministria e Drejtësisë që do të marrë 580 milion lek më pak se gjatë 2024-s. Vetë financat do të kenë në dispozicion pak më shumë se 11 miliard lek. Ndërkohë, buxheti për 61 bashkit në vend planifikohet në gati 90 miliard lek, nga 71 miliard lek gjatë 2024-s. Qeveria do t'u japë njësive të pushtetit vendor më pak se 42 miliard lek, nërsa pjesën tjetër do duhet të asigurojnë vetë. Në raport edhe me numrin e popullsisë, Tirana është bashkia që do të marrë më shumë para, mbi 6 miliard lek, ndjekur nga Durrësi me 2.3 miliard, Elbasani 1.8 dhe Shkodra 1.5 miliard lek. Nga 1.5 miliard lek do të marrin edhe bashkitë Fier dhe Vlorë. Një copë të madhe nga torta e buxhetit do të marrë edhe bashkia Kamës, gati 1.4 miliard lek, ndjekur nga Korça dhe Lushnja. Pusteci është ndërkohë bashkia që do të marrë më pak para nga buxheti i vitit ardhshëm, vetëm 108 milion lek, ndjekur nga Libohova, Konispoli, Këlqyra dhe Dropulli. Pak para do të marrin edhe bashkitë Poliçan, Memalia i Fusharrës apo Finiq. Për të folur më shumë lidhur me buxhetin 2025, si dhe do të reflektohet ai në xhepat e qytetarëve dhe llogaritë e biznesit, kam në studio zotin Pano Soko, ekspert për ekonominë nga Nisma Thuri. Mirëseerdhë Pano. Mirëseerdhë gjeta. Si është buxheti 2025? Çfarë emri do t'i vendosje? Buxheti i kujt? I çuditshëm. Pse i çuditshëm? Sepse kemi një muaj, dy muaj që po dëgjojmë kryeministrin i cili ka hapur gjithë tamtamet e ka kap gjithë pensionistët në rrugë për t'i treguar që shiko se ne do t'i rishikojmë pensionet e tjere tjere, kur vjen punat e bugjetimi, shofin shifër që sharake. Dhe me thëmë, për indeksimin e pensionet e vitin tjetër, ka parashikuar 16 milion euro. 1%. Ndërsa për pjesën e bonusit, ka parashikuar 37 milion euro. Pra, 37 milion euro, dhe dikut e gredh 5 milion. Aje 50 milion e shifamshë. Në fakt, po ku është prioriteti këtu? Sepse e vetëm gjë që kam dëgjuar gjatë gjithë kësaj kohe, unë i ndjek me shumë interes daljet e kryeministit, kam dëgjuar që shikoni ju çfarë do bëjmë vitin tjetër, do bëjmë këtë, do bëjmë atë, se i mbaruam të gjitha, tani kanë vetëm pensionet. Do ti parashikon 16 milion euro për pensionet? Rritje pensionesh? 1%? 1% që i bie marri 1500 lekë do ja rritesh? Kujtë unë nuk e di, unë shpresoj që tjetë work on progress. Pra tjetë... Që do të thotë që mbledhin para nga informaliteti, rishikon bugjetin dhe i shton fondet rrugës. Pa tjetër. Pra tjetë një, jo edhe në parashikimin e parsori jere. E para sepse si do që tjetë inflacion e këtë vit nuk është poshtë 2%. Pra, me temi që parë, qeveria do duhet pak të në dy fishoj këto. Nuk do të dalë. Unë nuk e di se si do shkoj të mujeri fundet. Por, sot është mbi 2% inflacionit, sot që flasim. Kështu që 16 milion euro që ka parashikuar, unë besoj se do të rishikohen. Nuk e di komisione ndoshta ose do të rikthehet drafti në ministri për ta riparë edhe një herë. Ka nisur diskutimi, do të thotë në një farë mënyrë sot ka qenë prezantimi nga ministri i financave, do të thotë që ky është le të themi drafti final. Ndryshimet që ndodhin nga deputetët pastaj. Ndodhin nga deputetët, komisionet mund t'ia rikthejë më fare, të kthej komisionin. Për shembull, komisioni financë ka drejtë të rikthejë fare edhe një herë qeverisë, thotë na rishikoj edhe një herë, hajde.
Por, kështu si që është, nuk e di, i çuditshëm, më duhet mua. Pra, prioriteti pensioneve nuk e shef të materializuar. Pjesën e investimeve publike ka qenë zakonisht pano 5.5% e PBB-s në diskutimin që kemi bërë dhe në vitet e kaluara, ka arritur në 6.1%. Shiko. Ndërkohë që ka dhe një problematik tjetër, nuk kemi një nivel të mirë të realizimit investimeve publike, pra duket sikur nuk përthith ekonomia, ndërkohë që vazhdojmë të japim para aty, duket si një paradoks vetvete. Nuk është kaq teorik sa që mendon ti, pjesa e mos realizimit vjen nga fakti që këtu kemi një ngështë funksionim të administrativ të ekzekutimit të buxhetit. Çfarë do të thotë është që me fjalë thjeshta për ta kuptuar dhe publiku nuk po bëjnë dot tendera. Pra nuk po realizojnë tenderat. Sepse nuk është vetëm rënje tek investimet, është tek gjitha shpenzimet. Pra kemi sot realizimin e shpenzimeve është diku te 60%, është niveli më i ulët s'ka ndonjë njerëz. Suficiti sot është diku te 700 milionë euro. Sot në 9 mujor 700 milionë euro. Imagjinoni sa do shkojnë në 12 mujor. Pra unë e di që ata do të bëjnë realokime me në fund vitit, por do ketë një bonus që do të jetë më masë sa gjitha periudhat e mëparshme, kështu që kështu kemi dëgjuar, por nuk e di. Astrid Hadom ka thënë në këtë studio, bonusi i fund vitit nuk do të jetë 5000 lekë për pensionistët, do të jetë shumë herë më i madh, do të jetë në një form për të rikuperuar deri diku një rritje që duhet të ishte bërë, por për shkak të një situate financiare, nuk mund të planifikohej që në fillim. Shikoj, rritja, rikuperimet e rritjes vijnë jo me pagesa të njëhershme. Pra rikuperimi i rritjes është jepi atë pagesat e përhershme aty, jo të njëhershme. Sepse bonusi merret një herë. Rikuperimin e rritjes duhet ja bësh te pensioni, tek ai që me çdo muaj, jo një herë vitin e mbarë. Po, paskush nuk ka garanci se do të jetë buxheti vitin tjetër, ecuria, kështu jo, që problemi që kam unë është që ne kemi këtë nivel investimesh dhe këtë nivel realizimi sot që flasim pikërisht për shkak të mos ekzekutimit të buxhetit. Dhe këtu shoh problemin. Pra, fakti që kemi një suficit 700 milionë euro sot që flasim, dhe një projekcion që unë besoj se sa do që të bëjmë akt normativ në fund të vitit, nuk e di se kush janë projekte që po avancohen, por gjithsesi është e pamundur që të paktën tek 50 miliardë, do të thonë 500 milionë euro, poshtë 500 milionë euro është i suficiti, nuk do lvizi, besoj unë, nuk e di, shohim qeveria mund të bëjë çuditë. Do të shkoj për ulje borxhe pastaj. Ah, bravo. Jo. Tu është handikapi i dytë, do të thonë tu është e çuditshme e dytë. Në marrë në Eurobond. Ne tu dalim prapë për borxh. Mund të rishikohet struktura e borxhit, pano. Jo, janë kushtet më të mira jashtë, ul pjesën e borxhit cilën ke marrë me kosto të lartë, ndryshon strukturën e borxhit. Pse du të marrësh borxh? Do të kush nevoja që kemi ne për të marrë borxh? Sepse në një moment që ti je me suficit, s'ke pse shpenzon para për të paguar interesa, sepse borxhi nuk do e marrin falas. Sot interesat nuk janë të ulta. Sot flasim. Pavarësisht se inflacioni ka rënë pak, jeldet janë të larta. Pra, nuk bëhet fjalë më për ato kohra kur ishte me jeld negativ. Jo, jo, sot janë në jeld 2-3%. Pra, pse do të paguaj qeveria shqiptare këto lek për interesa, kur në fakt nuk ka nevoj akute likuiditeti? Qartë. Prioriteti tretë, rritja pagave të administratës vendore. Në kuadër të vijimit të reformës rritjes pagave, ndodhi administratën qendrore. Po. Ku do ta harim të vit të paktën? Se këto nuk e di. Unë po them që në buxhet është parashikuar prioritet, po të pyes ty. Jo, problemi është që ne e dim që ky vit është një vit elektoral, edhe të gjitha shpenzimet që do të bëhen ose që parashikohen, të gjitha këto janë në funksion të vitit elektoral, por praktikisht nuk po duket si prioritet për sa kohë që ky ka qenë prioritet e vitit 2023. Jemi në vitin 2025, është viti i tretë, nuk mund të jetë prioritet gjatë gjithë kohës. Çështja është që këtu ka pasur një projekcion i cili është duke u aplikuar, sepse shifrat e vitit 2025 janë projekcioni i PBA-s së vitit 2023. Pra planifikimi buxhetor fatmesën në vitin 2023. Kështu që ti s'mund të thuash se shikoj se kanë prioritet. A, ajo të merrë një pjesë të buxhetit, pjesë mirë të buxhetit, po buxheti diku do shkojë. Kështu që e gjitha kjo bëhet edhe për pak për pompim, le të themi për pak PR, për pak marketing pra, elektoral. Pra, i çuditshëm elektoral. Po, elektoral patjetër, nuk diskutohet sepse është jemi në vit elektoral, nuk mund të shmanget ajo që është buxhet elektoral. Por që të ishte e çuditshme nuk e prisja. Pra, të jemi sinqert, unë prisja një fond që shkonte për mbështetjen e pensioneve diku në shifrat 20-30 miliard lek. Pra, po flasim dy fishi i asaj që është aktualisht. 20 fishi i kësaj që është aktualisht. Pra sot është 1.6 miliard lek, 16 milion euro, unë prisa 20 miliard lek. I kemi mundësit për ta bërë këtë pano? Pa tjetër. Në qofë se ne korektojmë pak shënjesën e investimeve publike, pra le temi që ulim marxhin e
shpërdorimit e investimeve publike, se nuk janë pak, ë. Po flasim 5 miliardë euro investime publike. Pra, nëse ti do 20 miliardë lek, ato janë as 15% e investimeve publike. E 15% e investimeve publike sikur korrupsioni është edhe më i lartë se sa. Jo shumë më i lartë se sa 15%. Korrupsioni i matur, le të themi me metoda indirekte nga partnerët tanë. Që na e bëjnë publike në raportet e tyre. Korrupsioni është shumë i lartë se sa 15% vetëm. Pra çfarë duhet të them? Në 100 lekë investime publike, vjen shumë më tepër se sa 15 lekë. Pra, diku vjen 30, 50, ka edhe raste 90 lekë në 100 lekë investime publike. Nëse korrigjojmë këtë, i gjejmë fonde për pensionet. Ndërkaq, le të shohim pak të ardhurat. Nuk ka një paketë fiskale, le të themi, me lëvizje taksash. Qyqyr. Deri dikush lajmi mirë. Qyqyr, më në fund, që se kemi 12 vjetë, pra po bëjmë 2013, 2025, në vitin e 12, qeveria nuk prekë një herë taksa. Du me thënë, se është, kujdi, nuk e di, du me thënë, më në fund, nuk e di, a do vazhdoja po jo, sepse mund vitin tjetë i afuzi, përse një paketë fiskale, por problemi, kush është problemi, sepse ne e marim e të qeshur, realisht, po, shumë serioze kjo gjë. Nëse ka një gjë që duken shtetet serioze për investitorë, për ballë investitorëve. Nga shtete karagjoze, është shikoj se sa herë prek sistemi taksit. Stabiliteti. A, bra. Shikoj, bra, do të kuptosh se kush është një shtet serioz, ai që nuk i prek sistemin e taksave. E lashtu siç është. Pra vendos një herë, mendohet, projekton me logjik, me profesionalizëm dhe e vendos një herë atë sistemin e taksave dhe nuk e prek më dorë. Po, duhet konsensus politik për këtë gjë. Nuk është se, dakor, të shtet, do me thë, nuk bëhet të kuadrin vetë me të një qeveria. Shteti Karagjoz, kush është? Shteti Karagjoz është aje që në çdo vit ka nga i paket fiskale. Sa herë që miraton bugjetin, ka i ndryshim taksash. Kë nuk është shtet serios. Dhe investitorët e nuk hasin këtë gjë. Për ne s'kemi investime të huajene, konkrete, se ne kemi investime nga këta njerës që i klasifikojmë si investitor, pasaj ku na dalin para që se dim nga vjen. Ndërkaq që janë hequr një sërë përjashtimesh fiskale. Lajmi mirë, duke me ka reflektuar le të themi sugjerimin e Fondit Monetar Ndërkombëtar. Për një konkurrencë më të ndeshme, por në një farë mënyrë për ta disiplinuar pak edhe sistemin edhe fiskal dhe ato tatimor kryesisht, për t'i dhënë mundësi dhe administratës që të ta kontrollojë më shumë, mos lishtigje për evazion, në thënë thjesht. Shikoj, lehtësirat fiskale ndahen në dy, ato që jepen për bizneset të cilat për shkak të natyrës së tyre politike përfitojnë lehtësira fiskale, ta janë investitor strategjik. Kur të heqi këta qeveria, atëherë do të themi që po bën një punë të mirë. Pse? Sepse përfitimet që merren nga një status i caktuar, e para janë diskriminative, sepse nuk ju jepen të gjithë bizneseve të një kategorie të caktuar, por jepen një sër individësh. Pra janë kompani individuale që përfitojnë këto lehtësira, çka deformon tregun. Çka e bën ato më të diskriminuara pozitivisht në treg, më të favorizuara në treg. Dhe kjo është ajo që prish ekonominë. Të prish ekonominë dhe jo në thelbin e saj, jo thjesht në atë layerin e saj financiar, por edhe në koncept. Pra fakti që këtu ligji funksionon ndryshe për mua dhe ndryshe për ty, çfarë do të thotë? Do të thotë që atëherë unë duhet të largohem, sepse ky vend të përket ty. Qartë, një pyetje të fundit pano. 3.9% të rritje ekonomike parashikuar vit në ardhshëm. Burimet kryesore të rritjes, konsumi i brendshëm, investimet të infrastrukturë dhe turizmi. Natyrisht jemi në ciklin e post-krizës. Domethënë le të themi që post-krizës inflacioniste, po flasim në këtë rast, pra kemi një zbutje të inflacionit. Kjo ka dhënë le të themi një parë lehtësi, do të japim një parë lehtësi e konsumit, i cili ka mundësi edhe të parashikoj tashmë, pra edhe projeksionet do të jenë më pozitive, sepse gjithë problemi i inflacionit ajo është që projeksionet janë negative dhe për këtë arsye njerëzit kurren. Kur njerëzit lehtësohen, pra gjendja stabilizohet, situata stabilizohet, njerëzit e kanë më të lehtë për të projektuar, pra për ta parë pozitivisht të ardhmen dhe kështu që janë më të shliruar për të konsumuar. Kështu që kjo besoj se e ka ruajtur rritjen ekonomike në ato një parametrat optimal tonë, por që realisht i kemi planuar ne po optimal, sepse Shqipëria në këtë stat që është do të ishte patjetër me një rritje të paktën dy herë më të madhe. Jemi në potencial. Pano Soko, të falenderoj që ishe në dy biznes. Falenderoj ty. Të ndashur me ndami për një hapësirë të shkurtër publicitare dhe rikthehemi shpejt me zhvillimet kryesore nga ekonomia për sot. We'll be right back.
Rikthehemi në The Business, monedat e huaja marrin tatpjetën, në tregun ton të këmbimit të gjitha valutat kanë humbur pik kundrejt lekut, euro ka shënuar një tjetër minimum duke zbritur në kuotën e 98.3 lekve, po për më shumë ndjekim pasqyrën me vlerat e shkëmbimit monedave. Ky është The Business për sot, bashkëshemi nesër, miropafshim. Janë të thjeshta, përgjigjet vinë përmes kontrollit të fakteve, përballjes dhe analizës. 106 vota pro. Zjarri i përballjes demokratike, jo përballja piroteknike. I japim gjithë mbështetjen tonë Elisa Spiropalit. Number Punk na urrën kalamajt. Partia juaj është Partia Demokratike. Partia Demokratike është e bashkuar. Shqipërinë tjetër! Sali Berisha bën çaktisht të betejë për mbrojtur veten e vet. I pandeu, i pandeu. Nuk po ndahem me një grua për një grua tjetër. Do duaj që të falenderoja kolegët e SPAK-ut. Do t'i marrim ngjarjet nga çdo kënd. Do t'i zbërthejmë ato për çdo kënd. Së bashku, gjithë të prend. Thank you.